Jemi në aeroport, më në fund. T'ju them pasaj se që në ndodhi, se gjithmonë, në gjithdo udhëtim, ne di qka do në ndodhi. Se si e qeti tani? Ti pëse si e qeti tani? Në aeroport, morëm pizza. Ka si do vishet ti me ne? Do një dhe tjetër, nuk ka tren në të Bye! Se si u fute pa radhë, si shqiptar që je, ti si as shqiptar, je grek. Hajde mo, hajde, hajde. O, prit se kjo është i madhë, do nësh nga ta avionet që të pëlqenë ty. Me këshu, me si kjo i madhë ka qenë dhej në Maldive, kur kemi ikë. Do në mojë që ashtë gjithë kjo mojë. Ora, mo. Në do. E gjithë? Apo jo? Ora, si e vjeta, mo. Da, shke ti. E 30 ca, do në. Hapën muzikë dhe nuk mund të flasë. Ja fute gjuhën. Që do ndë e do një noodles? E të s'ma mërë të është. Më të mërë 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 ja, no? Më këtë ma gjinë ndo. Se këtë në s'jabin, në s'jabin. Kemi arritur në Singapore para sa orë vetëm. Nga 4 orë po kemi këtu dhe kemi fjet në këto sedile që janë në divanet që janë këtu në pritje. Se kemi tranzitin dhe tranziti ishte 8 orë. Por duke qenë se një orë shty fluturimi në Shqipëri edhe kemi 7 orë pra transit, do më thëmë pritje këtu në Singapore që shkojmë në destinacionin final. Sot si jam këshu vëti që jam rëgjum. Cop, cop, jemi shumë të lodhur. Kemi thënë përshëndetje, nuk kemi thënë përshëndetje. Përshëndetje Angels, mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Udhëtimi, se s'kam folur fare, udhëtimi për në vendin që do shkojmë, që besoj do ja u tregoj normal, ka zgjatur nga Athina deri këtu në Singapore, do thoj se 11 orë në avion. 11 orë në avion. Këmë të mija janë bërë si tu, mba që janë indur. Avioni nuk ishte ashtu si që prisnim nga to që janë komod, shumë të mëdhaja, sedile. I madhë ishte avioni, por sedilet ishin fiksit të avionat normal. Ushimi ishte me pagesë brenda në avion, nuk ishte të dëmë thënë si që prisnim nga ku kemi vajtë në Maldive ose ku kemi vajtë në Seychelles. Nuk ishte ashtu. Edhe kur kemi qenë Afrikë, duket ka qenë i madhë, Zanzibar. Nuk ishte ashtu. Pra jemi e raskapit. Po nejse s'ka gjë. Rëzika që të shkojmë ati ku dua unë të shkojmë. Dhe kush pyet për lodhjen. Tani, duke qenë se këtu në Singapore, shumë i madhë aeroporti, duhet të gjejmë gate-in. Hajde të shohim tani këtu te monitorët. Këtu ka dyqane, ka lokale, ka... Qas ka këtu brenda në aeroport? Që ne nuk arritëm të shifnim se ja futëm gjumit. Du me thënë të vishë deri në Singapore. Dhe mos të zbresësh në Singapore, sepse jemi tranzit. Dhe, du me thënë mos shofësh këtë super vend. Dhe mos të arrisht të shofësh asë gjerë më të bukur që ka kjo aeroport, dhe është një nga aeroportet më të bukur në botë, dhe që ka të Shatrivani në mes të aeroportit dhe që kalon metroja brenda. Dhe të kesh dhe 7 orë pritje këtu. Dhe ne kujtojemi vimja, fusim gjumit dhe kujtojemi 2 orë para nisjes, që duhem të shofim atë vendë.
Dhe sa po pyeta, një të personelit këtu, edhe më tha që sa orë tranzit ke, i them unë dy kanë mbetur, nuk e kotha, se është raport shumë ma, nuk e ko deri sa të shkosh të agjesh dhe të kthehesh, ta kështu që nuk të sugjeroj që të shkosh të shofesh. Pra, nuk të shofim Shatrivanin. Bravo Dezi, bravo, ja fut i gjumit si kur si ja fut se do të në avion. Fajn e kiti ton, ti e ke fajn. E, sa i natë më vjetë, sa i natë. Edhe, keqa është të mund thoni kur të kthehi, një përsëri mund të shifni. Nuk e shofim do të kur të kthehemi sepse. Kur të kthehemi kemi vetëm 2 orë transit, nuk kemi ka shumë orë, sa që kishim sot, do më dhe nuk kemi fare mundësit. Sa i natë. Unë që dua që të mësohem me këtë kuzhinë, se kam shumë qef të shkoj në Japoni, pra mora këtë dhe... Më dukshe në... Atje dukshe e mirë nga jashtë, por të një nuk më pëlqenë. Ta provojmë bashkë, u shë mora asë lukë asë gjanë, në kjo hajtë për Shkoprinë. Që ti shtë agjilo këtu, këtu tani, vëni do marë sa Shkoprinë? Do të mësojmë ta nga këto, po nuk ha do të nga këto. Fare, ma shpifim, po. Do pësojmë. Paka shumë njësë. Dhe ideja është që nuk e ti... Opa. Nuk e ti se si hajen. Do me thënë kjo më duke duhet ti dhe të këto. Më duket? E, dhe në ti po. E, dhe sot. O zot, imagino t'jetë plants kjo, do t'jenë të brendshme. Qa mund t'jetë kjo gjeja? A që një rante jam, a që një rante jam, se i burë. Dhe ishe shkopinti, dhe ishe do t'arre me shkopinti. Qa me bjenë pirun kështu, na pirun e. Mora dhe pirun, po do mundohem, qa kjeti? Do mundohem. Jo, s'jam unë për këtë punë njerës, nuk jam unë për këtë punë, fare. Jo, ma shpijin. Zotë më falë, po si e hanë këtë gjekta. Do shonë shi e shënë njerë. Ta provosh i pari? Haje. Qa të bështi kur shkojmë në Japoni ose në Kim? Këtë më shu do hashë. Këtë një shumë kohë. U sa i natë mjenë që nuk pamë Shatrivanin. Sa bënde kjo të dolare, bashkë me komisionin në kartës, sa vajti? Vajti njetë. Dhe di mesaj, kjo gjeja, sa vajti? 7 euro. Dhe provojmë të bashkë. 7 euro, veri. Shumë pa shi, si edhe asin gja. Dani, nuk më përqenë. Shumë fare. E, Doni duket më e mirë, di qa merë Doni. Please have your passport and boarding passes ready for verification. Përsëri në avion, njëjti avion që e nga donë. Prap dua të fle. E kuptuat ku përshkojnë më duke? E të regova ku përshkojnë në Bali. Përshkojnë në Bali. O zotë ma vje dhe po realizohet. Përshkojnë në Bali. Uroj mos kemi njeri... Doni, nuk kemi dritare! Këtu është do një katra, do një.
Po presim taksin që janë ka një nxet i papar këtu, më keq se në Dubai. Një nxet që të ngjit trupi. Mezi presim të shkojmë në hotel të bëjmë një banjo. Jam shumë të lodhur. Valizat. Sa kemi këtu? Kemi 2 orë këtu në aeroport. Më duket kemi gati 2 orë këtu në aeroport. Vetëm 2 orë më duket. Vonon shumë këtu në aeroport. Duam vetëm për pjesë. Në fillim merr vizën. Viza për 2 persona na kushtoi 63 euro. Pastaj pasi ke pritur një orë në radhë për vizën, pasi ke pritur një orë në radhë për vizën, pastaj shkon të zhvillosh pasaportën. Që aty pastaj kalon janë sa kompjutra dhe duhet të bësh formularin me anë të kompjutrit shqyrë që nuk ishte me shkrim dore si në Afrikë ku kemi qenë dhe në ku tjetër dhe në Maldive duket ka qenë me shkrim dore. Ishte me kompjutre, benim shpejt atë. Po një e taksia, morëm taksi. Do ju them pastaj se si fyem lekë nuk e di si bie, do them pastaj ty në taksi një. Të krihem. Atëherë sa po erdhëm, jam shumë e lodhur por edhe shumë e lumtur se më qenë është mas deri tani që të gjej këtu. Si fillim, sa erdhëm, më dhanë nga një pije. Ishte shumë e freskët, shumë e mirë, ishte gjëja që kisha nevojë më shumë. Koka po më ndem jashtë masë, dhe ai që më ka pelin dhe doni se duhet që të regoj dhomën, që është shumë shumë e bukur. Së më la doni të kreja pak flokët, jam si fantazëm. Mbas 26 a 28 orë, nuk e di as vetë si sa orë kemi që votojmë. Atëherë, siç futesh, këtu pjesa e lavamanit që është super e bukur. Këtu është tualeti, që tualeti lidhet dhe me dhomën, gjithsesi mund të mbyllur këto dyre. Më duket sikur po bëj home tour që as në shtëpinë time s'e kam bërë akoma. Vaska shumë cute, por vaska përdoret vetëm super. Nuk është se përdoret shumë, tu kemi ndëshjerën, tu është tualeti, hajtë kalojmë dhe nga dhoma, më pëlqeu shumë pjesa e pasqyrës këtu, që lidhet me dhomën, kemi dhe këte që të bëjmë ato videot duke të reguar veshjet e bukra nga Saudeza, kjo dhomë duhet rinë vazhdimisht këshu si që shikon tani dhomë. Këtu është pjesa e krevatit, është super, dëpër, bukur, sa me jam lotë, sot. Dhe pjesa tjetër më bukur është pamja jashtë. Shikoni këtë super bukur. Sa bukur kemi dhe pamje nga pishina. Sa bukur. Në fakt të doja bëta shumë vapë, të tamam ma ju vapa që nuk durohe, por s'ka që. Tani do bëjmë një banjo, të ndrojmë dhe të shkojmë të hëmë darkën. Unë, me iden, bjondja, kur kam parë atë full board, si që e dija, kështë kam kujtuar që është mëngjes drek dark. Por nuk e kemi mëngjes drek dark, e kemi vetëm mëngjes të përfshirë, pra kemi vetëm mëngjesin. Dhe duke qenë se unë nuk është kam patur mjaftu shumë kohë që të pyesja agjensin Noa Travel si gjithmonë që udhëtoj dhe prandaj kemi këtë super duper hotel. Nuk është se pyeta për ushqimin, se ishte gjëja e fundit që më intereson të thjesht hoteli më pëlqeu shumë dhe isha e vendosur që të vinim këtu dhe çdo gjë tjetër që më tregonin vajzat e Noa Travel unë isha fiksuar te ky. Te ky në fakt jam fiksuar edhe para një viti se kishim ndërmend para një viti të vinim, por atëre ishim pak ngushtë dhe e lam nuk erdhëm, se do në punon të gjatë gjithë kohës ndej dhe unë sa kisha hapë Saudezën. Super bukur, si që thash tani, bemi gati që të shkom të hamë në një me lek nga gjepi normal, se si që thash s'kemi të përfshirë darkën, por s'ka gjithë, shkojmë të mbushim pak barkun tani se jemi
të rritur dhe të lodhur. Tani, sa po hapa këte që bleva në Athinë, si quhet kjo, tripodin, dhe qenë ka super i mirë, pak të nuk do lodhdonin duke mbajtën dhe në dorë telefoni dhe kamera. Kështu që mora këtë këtu, e kam bërë Donin, keni parasysh në mëngjes që më filloj vlogu dhe unë isha në motor me Donin, e kam bërë që të shkojmë të blim të tripodin, se thoja, okej, okay, kamera nuk e kam, dhe do të detyrojmë që të bëj gjitha videot me telefonin, por të paktën të kem tripod, që të kem ku ta vendos, ose dhe për fotot dhe për videot e rilës që do më duhen, të kem një tripod, kështu që e kam bërë me pak naze, me pak këzenka dhe kështu, që të më qonte dhe të bleja tripodin. Dhe i thash, që kjo është për të mirën tënde, e ka zënë dhe kola, është për të mirën tënde, sepse nuk do kesh nevojë të mbash të telefon gjatë gjithë kohës në dorë, dhe nuk e kuptonte. Ti e stresohesh se do na shkonte vonë. Duket që jam e lodhur apo duket që jam thjesht e lumtur që kam ardhur në Bali. Bali, dhe e kam shumë në rregull se në Shqipëri e thon Bali, nuk është Bali, është Bali. Erdhëm në Bali më në fund. Oh! Mirë do ishte. Çoke. Okay. Mirë do ishte, shikon aq i çuditshëm sikur po më shikon për herë të parë bëj vlogun që më shikon aq çuditshëm. Tani do futem të bëj banjo dhe të rregullohem, të bëjmë njëri, të shikoni një tjetër Daisy për pak. Pasi ja vjen në rregull. Go. U bërëm njerëz, nuk besohet. O, bo, bo. Jemi vesh të dy me Saudeza, si që shikoni. Shkojmë të hamë se do mbyllet të restoranti. Vajtë më ullëm të restoranti, por ullëm jashtë. Dhe do na grinë mushkonjat. Nuk e di pse bërëm të budollëk. Po hajtë. Shikoni sa bukur është gjumë dhe këtu. Nuk duket fare, në fakt, nesër do shifet bukur. Këtu do hamë gjithë nesër do në fix, tu do të qëmi shumë shpejt. Sa për rritë darka. Sa po erdhëm në dhomë, do laj fytyrën tani, edhe do ja fus një gjumit. Kështu që diku këtu ne duhet mbyllëm të vlog që t'ju tregoj nesër gjëra plot bukura këtu në Bali. Në Bali. Akoma nuk më besohet që kemi ardhur në Bali. Doni apo ja ul pak zërin t'lutem se kam hallse të naze në copyright. T'ju them 2 sekonda vetëm për ushqimin. Ishte shumë shumë i mirë, por nuk është se morëm shumë, morëm një sallat, Doni mori klap sandwich, se Doni ka frikë të rizikoj, normal, mirë bënë, se me ato që bej unë, si për shemë në Singapore që vajta të provoja dhe e lash nuk e ngra dot. Unë mora peshk që ishte këshu si, nuk dukshe peshk, si pull dukshe në pamjet parë, por ishte peshk, i mirë, shumë i mirë, salsa ishte super mirë dhe salata super e mirë, morëm dhe një koktejl, dhe paguam, sa paguam më dënë? 53 euro. 53? Po. 53 euro. Duke qenë se këtu në Bali, thonë që janë shumë shumë lirë, pra kemi paguar shtrengt. Pra mirë është të ham diku jashtë, jo në hotel. Gjithsesi ne kemi qefë që të shikojmë vendet të ndryshme, kështu që me që nuk e kemi të përfshirë drekën dhe darkën, do të eksplorojmë vendin dhe çdo ditë do shikojmë gjëra tjera të reja. Kam qejf të provoj në fakt edhe traditën e tyre, kam qejf të provoj ushqimet e tyre. Dhe pse Doni më thotë që mos të rrezikoj, por un kam shumë qejf që të provoj gjëra. Më mirë provoj dhe shohim çfarë na pëlqen dhe çfarë s'na pëlqen. Sesa ta ham klap sanduiç sipër e Doni. Një valixhe e këtë këtu, siç e shikoni, e hapa dhe i vendosa gjitha rrobat këtu te dollapi plasa. Pak kam ngrënë shumë, pak më shtrëngon korseja. Së më that, i pëlqeu veshja nga Saudeza. Është ky fundi me këtë korsen Saudeza dhe këtë lule super të bukura. Në fakt mirë do ishte ta kisha shijuar pak më shumë se e kam veshur shumë shpejt dhe bërëm një reels shumë spontane me Donin, shumë të shpejt, se kishim frikë se do na mbyllte restoranti. Kështu që ne për 10 minuta ishim larë, ishim veshur, bera dhe një make-up zoti e thent make-upur, ndo njërë kur bëhen shpejt dalin më mirë, dhe e vajtim për të ngrenë. Por valigjen tjetër nuk e hapa, vetëm këtë veshje kisha unë të valigjen, asgjë tjetër.
Të pakta më kombinovi me këmishën e Donit, sa ti kisha futur vetëm veshjet e Donit, kisha futur vetëm produktet skin care, shampo, gjera kështu. Dhe te valizha tjetër kam gjitha rrobat e mia, mirë që kisha pak të më të veshje atje, se zëmë prisë të Donit që t'hapja dhe valizhen tjetër. Dhe të rjetë hekurosja, kjo s'kishte fare nevoj për heku, kështu që super duper mirë, dhe këmisha e Donit duke qenë se është saten saudeza dhe nuk ishte fare nevoj për hekun. Tani që do bëjmë, do hap valizhen tjetër, më dhem shumë kohë ka duhet të pini okitask, do një shftore dhe sa duket se mbyti kola, dhe do hap valizhen tjetër, ti sistemoj gjitha gjërat që nesër mos kem, mos të mbas kohë me valizhen. Qa do e t'ju thoja në këtë vlog, para së ta mbyll, pa një mend se as hapjen se kam bërë si ç'duhet, nuk ju kam dreguar gjërat si ç'ishin, nuk kam arrit të flas. Si fillim, gafa e parë që bërëm kur nisëm nga Shkodra, kishim harruar biletat. Mami e shkret ditën tjetër nga ka dërguar, mi që ishim një ditë para. Nga dërgovi biletat me autobus. Unë mendoja duke qenë se Noa Travel me i nisi me post, mendova se dojen shumë të rëndësishme dhe duhet i kemi pa tjetër, si që ne i ka nisë ata me post, kështu që thash do na duan, kështu që e bërë mamit na i nisim autobus. Kur i thash agjencisë më tha nuk ishte nevoja ta mundoj mami se mundi nisnim nga WhatsApp-i dhe i printoje. Qisesi nuk na i kërkuan fare në aeroport. Këtu po që na kërkuan të aeroporti këtu po dhe në telefon të kishim besoj se s'ishte problem. Iku kjo. Ditën që u nisëm, pra dije. Ku e kam Larsin? Mos më thuaj që se mora Larësin. Po duket se kam Larësin, miku truri. Nese, ditën që u nisëm pra dije, në mëngjes vajta me dolën se doja të shikoja në një gjë që do të blija për këtej. Harrova të merja ilaç për mushkonja, që harrova të marrë në farmaci, që harrova të marrë në farmaci. Iku kjo. U kujtova këtu kur në banë këtu, kur ullëm të restoranti dhe erdi kamarjeja dhe tha vendos një këshu se ka shumë mushkonja dhe na e dha jo, shqyrë zoti. Iku kjo, se pak në cika kjo. Qa në ndodhi tjetër? Duke qenë se çdo gjë e kemi bërë shumë shpejt, si gjithmonë, vajton, bleva hekur për dorë, se nuk kam hekur edhe thash, nuk isha marrë hekur nga Shqipëria dhe thash do në duhet se zbën për robat, nuk i dihet ka apo s'ka hoteli. Bleva një hekur, bleva tripodin dhe nga vajti pak vonë, me vra vajtëm në shpi, morëm gjerat, ikëm në një moment doni, duke qenë si ishte dhe kjo greva në Greqi atë ditë, dije më duke që ku ka ngaluar shumë ditë, duke qenë si ishte dhe greva, kishin frikë të orareve, do ketë apo do ketë tren ose autobus, tren nuk ishte, e i thot dolus në një moment, dola të lutem shiko, futu në telefon, se doni kishte internet nga ne, futu në telefon dhe shiko për autobus çfarë ore ka. Në momenti që dola futet e shikon, hypi lart që të çonte atë skafanin e dajes që e kishim marrë ne kur lëvizim me motorin e dajes, la skafanin, la dhe telefonin. Ikëm, erdhi dola na ndihmovi deri te stacioni autobusi se që mos të ngarkoheshim vetëm ne dy. E shkreta erdhi me ne dhe në momentin që do futeshim autobus, autobusi erdhi direkt sa arritëm aty. I thot Doni, dolës një telefonin. Këtë telefon të dola. Telefonin që të dola ty. Kërkon dola në përçantë, për gjithë s'kishtë telefon, ne futëm direkt në autobus, lere s'ka gjithë pa doni iku, ikëm pa telefon, e shkreta, që të beri, vajti me rrëpë në shpi. Mori autobusin tjetër dhe erdi në aeroport në soldi telefonin e donit, pra ndaj dhe dola ishte në aeroport. Pra e shkreta erdi kotë dhe në aeroport vetëm për cilë telefon me donit. Këto ishin ato të papriturat tona me pak fjalë, unë s'pas kam Larës këtu. Ne e se gjithës si u lodhëm shumë, ko kam ka zenë, por kur shikon këtë vend, ka shtë me kuhushëm, i harron lodhjet dhe gjithë gjithë që kemi kaluar dhe tani. Jam shumë e lumëtur, jodhash, jam shumë e lumëtur që jam këtu. Nuk kam Larësi, s'ka gjë. Gjithës si prapë se prapë jam e lumëtur. Më pëlqen që bleva dhe Larës në Athinë, se thashe arrova atë timin të naturës të Shqipërit, pak të mbleva një në Athinë, asat e se mora. Do lajmë ftyrën me shampon e trupit këtu, s'ka problem. Çdo informacion dhe gjera tjera për këtu në Bali, do ja u them në ditët në vazhdim.
Unë duhet ju them faleminderit shumë që ndoqët dhe këtë video, ju mos harroni të bërë një like, subscribe. Këtu dhe festojnë 70,000 subscribers, harrova të merja dhe 70,000 që doja ta merja, na desi. Inshallah ka këtu. Dhe bashkë do shihemi në video në radhës që besojnë do shta do hedhë o çdo ditë, o çdo dy ditë, varet dhe nga interneti këtu. Pashim Angels!